Le të fillojmë me një krahasim të pamundur, Shqipëri-Greqi, zakonisht ne emocionon vetëm kur është futboll. Edmond Guri do të jetë miku ynë nga Athina, gjithashtu edhe profesor Enrico Cenko për situatën tonë këtu. Mirëmëngjes të dyve, mirëseerdhët. Përshëndetje, kënaqësi që kemi të dyve. Përshëndetje zoti Guri, është gjithmonë kënaqësi. Një pyetje e parë direkte për ju, sa ka shkuar nafta sot në Greqi? Aktualisht nafta ose shkimet e karburantëve janë në një nivel standard të qëndrueshëm, me një rritje që arriti deri në benzina deri në 2.8 euro për litër, ndërsa nafta varion nga 1.6 deri në 1.8, e cila është plus minus, por ka rreth një javë dhe ditë që ka një stabilitet në rritjen e shkimit. Dhe këtu ka insistuar shumë qeveria greke me masat që mori para 10 ditësh për qëndrueshmërinë e çmimit dhe kryesisht për subvencionimin për litër ndaj qytetarëve. Në fakt, subvencionimi ka kohë që ka nisur me rimbursimin e TVSH-s tek nafta sa i takon disa industrive të caktuara në Greqi, por ndërkohë profesor Cenko, tek ne çfarë ndodhi ky bordi që mund ta kishim përkthyer nga greqishtja, duket sikur punon me dhrahmi, çmimi vetëm vazhdon të rritet, edhe pse do duhet të ishte transparencë, por mbi gjitha edhe kontrolli. Ka një diferencë shumë të madhe midis Shqipërisë dhe Greqisë, sepse në Greqi ka shtet fort, e ka dhe qeveri. Okay. Dërsa në Shqipëri nuk ka shtet, po ka qeveri të fort. Që do të thot? Që do të thot, që qeveria ndryshon kur vin njerëzit në pushtet, por shtetja i që e mban vëndin, edhe në periudat të mdhaja të këtyre situatave, pandemive, krizave, shteti që funksionon, pavarësisht se kush është në qeveri. Dhe kjo është diferenca e madhe. Në qofë se në Greqi shteti funksionon, pavarësisht se kush është në qeveri, dhe nuk ndihet shumë te masat e njerëzve kur ndryshon qeverit, në Shqipëri, nga që s'ka shtet, ndikon shumë ndryshimi i qeverive. Pavarësisht se gjitha qeverit që kanë qenë në Shqipëri këto 30 vjet e fundit kanë qenë të paafta që të menaxhojnë buxhetin e shtetit, po dhe të ndihmojnë qytetarët sa herë që kanë patur probleme, sa herë që ka patur kriza, jo vetëm brenda vendit, po edhe jashtë vendit, qytetarët kanë qenë të zbuluar përballë këtyre krizave dhe efekti psikologjik, ajo që thatë juve paniku, efekti psikologjik ndikon shumë te qytetarët e vendeve që s'kan shtet. Ndërkohë që problemi më i madh është ai në lidhje me blerjen e produkteve të shportës, ne vazhdojmë ta kemi 20% taksë, ndërkohë që në vende fqinje do ta shohim pak më vonë Maqedoninë e Veriut e kemi pa. Në zero. Si është situata te ju në Greqi? Ta fillojmë nga Greqia një raport. Dhe pas e shohim krahasimin me Shqipërinë dhe pse dhe si nuk janë marrë masat. Edhe Greqia ka pas një rritje të çmimesh për si efekt i luftës në Ukrainë, por kemi një përpjekje të qeverisë aktuale për reduktimin ose më sakt ndalimin e rritjes së çmimeve për ta menaxhuar më së miri dhe sot, siç është njoftuar nga kabineti qeveritar, është një takim që do të zhvillohet me ministrin e financave dhe të bujqësis për sigurimit a temit të sasive të lëndëve të para, qoftë drita të tjera, apo dhe rrugën e çmimeve që janë si rezultat, ose mësat që ndikojnë të eksporta e qytetarit. Kemi disa produkte cilët, jo vetëm që nuk janë rritur në çmime, por kemi uljen e taksave dhe kemi uljen e të vështës për këto për të suportuar qytetarit. Pra ka ndërhyrë me taksat? Po, kemi ndryshuar taksat dhe pritet sot në ditën e vijimit kemi një paketë tjetër mbështetës ndaj sportit qytetarit. Ndërkohë Mondi, si ka ndryshuar jeta juaj para dhe pas kësaj krize? Domethënë, a ka një diferencë të madhe financiarisht në ekonomitë familjare? E vërtetë është po, ka një ndryshim, të çmimet janë, ka një rritje minimalisht 35%, diku abuzohet, diku është për arsye sepse është vërtet diku drejt nga lufta në Ukrainë, por gjithsesi ka dhe një suport dhe paketa solucionimesh nga shteti i cilat në rast të tjera të pakën të dy veçat fundit që me pandeminë dhe aktualisht në luftën, është në suport apo është në ndihmë të qytetarit dhe ndjehet që është në ndihmë të qytetarit. Mos na kujto pandeminë, sepse na kujtohet se ç'bëri shteti ynë gjatë pandemisë. Le të qëndrojmë këtë çmimet. Rama tha që nuk ndërhyn dot te karburantet, nuk ndërhyn dhe s'ka ndërmend të ndërhyj te taksat, por do përmbante vetëm spekulimin, ndërkohë duket se as kjo nuk po ndodh. Në këndvështrimin tuaj profesor Cenko,
Cila është arsyeja pse duket sikur shteti ynë nuk ka ndërmend të shfaqë dorën e tij jo dhe aq të fshehtë në Shqipëri? Shiko, mua më pëlqevi shumë ajo që tha zotëria që në Greqi ndërhyri shteti. Unë e thashtë që në Shqipëri s'ka shtet, këtu ka qeveri. Kështu që këtu në Shqipëri ndërhyri qeveria. Çështja që ndërhyri që buxheti shtetit i Shqipërisë është një amalgam taksash që i vilen qytetarëve dhe që janë nivelin më të lartë taksave në Evropë, po që kryesisht mbahen nga TVSH-ja dhe akciza që i vijet tyre produkteve. Kuptohet që edhe karburantet ka një akcizë të lartë. Mos harojmë që në gjithë Ballkanin, TVSH-ja për ushqimet është 6%, ka qenë 6%, në Shqipëri historikisht ka qenë 20%. Në periudhën e pandemisë, gjitha vendet e Ballkanit e ulën edhe këtë 6% që kishin të TVSH-s dhe kanë ndikuar edhe në sistemin dhe në pjesën tjetër të sistemit fiskal. Këtu në Shqipëri përsëri TVSH-ja është 20% dhe akciza për karburantet është shumë e lartë, llogaritet diku te 37-40 lekë tani. Edhe është edhe ai çmimi për këtë aks për taksën e qarkullimit që janë direkt ndryrin në mënyrë të drejtpërdrejtë në çmimin e karburantit. Çështja, nëse do bëjmë krahasimin midis Shqipërisë dhe Greqisë, çështja që ndron këtu, që në Greqi vetëm 10% e të ardhurave janë mallrat e sportës. Kurse në Shqipëri është 50% e të ardhurave janë mallra sporte, ndoshta edhe më shumë. Pra ne konsumojmë 50% të ardhurave për ushqime. Pra si gjithmonë nuk është çështje e krizës, po është çështje e keq menaxhimit të prej vitesh që është bërë ekonomisë shqiptare. Çështje e keq menaxhimit dhe keq konfigurimit të ekonomisë shqiptare. Ekonomia greke është ekonomi prodhuese. Ekonomia shqiptare nuk është ekonomi prodhuese. Dhe nëse bëjmë krahasim, Greqia s'ka fare burime energjetike. Ka vetëm ca termocentrale aty në Janin, që me që punon me qimyrë. Dhe gjithë pjesën më të madhe të energjisë e importon. Po edhe karburantin 100% e importon, nërsa ne kemi edhe burime hidrike, kemi edhe burime nën toksore të dhe në Gjirokastër dhe në Korçë e blenë në Selanik dhe në Janin. Po shiko, nëse nisesh sot nga Tirana me një makinë të vogël, shkosh në Maqedoni, ta mbushësh me 70 litra naftë, me Benz, me Audi, me kudion, se aq që kanë të 70 litra naftë, të del të ikësh Maqedoni, të blesh 70 litra naftë, të kthehesh në Shqipëri, ta blesh me një çmim shumë të ulët, edhe të kesh edhe 10-15 litra për lëvizje javë. Të kesh dhe garanci që është cilësore, kontrolluar dhe s'ta kanë hedhur as të pistoleta. Po pra. Domani imagjino se çan ndodh me bëni provë, nisuni tani nga Tirana, shkoni në Maqedoni. E provojnë shumë shqiptar. 70 litra dhe ktheuni përsëri në Tiranë, 20 litra do ju ngelen në karburant. Absolutisht. Në Serbator. Por ndërkohë zoti Guri ka pasur në fakt lajme dhe njoftime edhe për një ndërhyrje të drejtpërdrejtë të shtetit grek tek xhepat e qytetarëve dhe kur themi ndërhyrje nuk kemi parasysh variantin shqiptar ku është thjesht dora e shtetit që del me lek nga xhepi, por një dorë shteti me lek e cila futet në xhepin e qytetarëve. A ka qëndruar, a kanë mbajtur të premtimin për 300-400 euro për disa familje? Po, është vërtet dhe jo vetëm kaq, pritet edhe një paketë dytë e cila është në kuadrin e Bashkimit Evropian, që shteti grek do të subvencionojë këto familje duke zgjeruar më atje kategorinë e familjeve që do të përfitojnë nga kjo ndihmë, ta themi emergjente për shkak të krizës. Unë në më lejohet do doja të bëj një parantezë politike, duke parë parasysh demagogjinë, themi që bën qeveria shqiptare me lancimin apo me dalje në terren, themi të figurave politike apo të ministrave, që gjoja bëjnë kontrollimin e çmimeve në supermarketet të Shqipërisë apo të bizneset ndryshme. Po, kontroll me sy. Unë se kuptoj të logjik, pra nuk e dinë të mund këtë një vend apo një qeveri tjetër analoge në gjithë botën të bëjë diçka të tillë, sepse në fund të fundit unë me logjikën e thjeshtë apo qytetar nuk do shikonte sepse qeveria është pranë qytetarit apo poshtë. Po vërtet po shikon rritjen e çmimeve, kjo do të thotë dështimin e një shteti sepse nuk funksionon mekanizmi shtetëror, mekanizmat që një përgjigje vogël teknike kjo në këto çaste, por le të kalojmë pikërisht tek zoti Ceko për atë pagën e luftës, jemi në luftë, as nuk flitet për pagë lufte, ajo gjatë kohës së pandemisë ishte vetëm një aventurë e një nate, nuk ka para shtetin edhe pse çuditërisht sipas raportimeve në janar dhe shkurt është
pasuruar, po aq sa spekulantët të qeveria shqiptare për shkak të rritjes pikërisht të ardhurave nga taksat? Po vetëm nga aksiza në javë merren gati 20 milionë euro. Në javë. Nga aksiza karburantit. Në javë. Nga aksiza në total. Atëherë ç'a prisni? Buxheti i shtetit të Shqipërisë është vilen diku te 4.7 miliardë euro. Nga vilen këtë. Pjesa më e madhe është TVSH, pastaj e dyta vjen aksiza, pastaj vijnë këto taksat e tjera. Kështu që kuptohet situata. Ne duhet ta rikonfigurojmë nga e para mënyrën se si vjelim taksat. Dhe pastaj mënyrën se si shpërndajmë taksat. Ne i vjelim taksat në mënyrë të gabuar, i ngarkojmë qytetarët vetëm te TVSH-ja dhe këto pjesa e aksiza e tjera. Dhe kur e shpërndajmë taksën, e shpërndajmë në që të mos ndikojnë në përmirësimin e ekonomisë, në rritjen e prodhimit. Ne e bëjmë buxhetin e shtetit, pagat punojësve të administratës publike, e bëjmë pensione, sepse skema e pensioneve është e falimentuar, edhe e bëjmë shumë pritje për cilje qeveritare, rrushe kumbla. Nuk shkon buxheti i shtetit për ndihmu bizneset. Në është qartë azi e dukshme një gjëtë. Bizneset ndihmojnë duke forcu shëndetësin, duke patur njerëz fort. Që të kenë shëndet mirë dhe të ketë produktivitet lartë. E vërtet. Mos bëja një mujnë vit raport. Edhe pas e paguhet më nga lekët e sigurinë shëqirore, shëndetësore. Bëhet duke investu në bujësi. Në qo se investu në bujësi, atëre ke lëndë para që të punoj në industrit e tjere. Ke lëndë para të punoj agrobiznesi, ke lëndë para të punoj turizmi, edhe ke lëndë para të punoj dhe industrit që meren me produkte që vinë nga bujësia. Pasaj kalujem në tregjet financiare. Se nuk mund të futesh në tregjet financiare pa investu bujësi. Sigurisht. Edhe në arsim, njerës të parë si muar, njerës që janë alfabet funksional, gjithë 60% e rinisë shqiptare janë alfabet funksional, që dinë të letëzojnë, për nuk kuptojnë se që letëzojnë, atëre që si do punojnë. Si do konkurojnë, është qështja. A i zdi të konkuroj, a i zdi të zgjidhë probleme, zdi të marrë vendimet, nuk ka aftësi, s'ka njohuri, s'ka kompetenca. Njerës që s'kanë aftësi, njohuri dhe kompetenca, do merë, do shesin banane. E qartë. Letë shpresim që janë vetëm thjesht banane, zotit Ceko, dhe jo nga to loj bananesh, por duke falendruar, zotin... Por, banane jeshile. Duke falendruar, zotin Kurri dhe Ceko, në fakt, dikush nga ju mund të mendoj që po bëjmë një krasim të padrejt, një vënd të bashkimit Europian me një vënd si ne, por do të kemi në fakt tani dy miq të tjerë, pikërisht duke qëndruar të vështirësit ekonomike dhe ndërhyrjen mënyrës se si mund veproj një shtetë, është rasti i Kosovës dhe Maqedonisë Veriut. Do të mirë presim kolegët tanë Arben Alili, ekspert ekonomie në Maqedoni, dhe Safet Gëxhaliu, ekspert sigurisht ekonomie në Kosovë, për të në treguar pak se ç'po ndodh, a ka luft në Kosovë apo s'ka? Është e vërtet, Flavio, i kemi besoj të dy kolegët në lidhje të drejtë për drejtë, nëse po do doja... Ok, do të filluaj në fakt me Maqedoninë, kur t'i vi momenti lidhjes së drejtë për drejtë, kemi një mbështetje nga ana e qeverisë së Maqedonisë së Veriut për popullatën me një paketë prej 400 milion eurosh, kemi një ulje të TVSH-s për karburantet nga 18 deri në 10% dhe me siguri kolegu ynë do të na thotë edhe masat e tjera që ka marrë qeveria e Maqedonisë së Veriut dhe pritet të marrë ndoshta edhe kësaj jave për të përballuar krizën me cilën po përballet popullata. Njëra situatë krahasimore në fakt do të bëhet me Kosovën, një shtet i ri i cili ka pasur një qasje shumë më suportuese veçanërisht ndaj prodhuesve vendos, edhe pse ajo ka dhe një histori raportesh dhe importimesh nga Serbia. Në fakt është një moment ky delikat që do të jetë thjesht jo vetëm lufta, por edhe qasja politike që do të pasojë ndaj problemit. Kemi parasysh, miq të dashur, që Serbia është tregtuesi më i madh i miellit dhe i grurit në rajonin ton, ka pasur një njoftim, ajo ka pezulluar eksportet e grurit, por për shkak se ne ndoshta do japim portin e Durrësit, do na japin ca thas miell për të shtyrë në fundjavë, ndërkohë, si që thashë, zoti Gëxhaliu është jo vetëm ekspert ekonomie, por është edhe ish kryetari i dhomës ekonomike, ose ne që e në dhomë tregtie. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Mirëmëngjes. Përshëndetje, zoti Gëxhaliu. Pyetja e parë, si po e kaloni këtë krizë, sa është mbështetja e shtetit, dhe a do të ngriheni në protest nëse kjo mbështetje duket e pamjaftueshme, sikurse po ndodh tek ne në mënyrë të vazhdueshme, por duket që pa efekte? Po, në rrën parë besoj që duhet pajtohemi që bota nuk duhet jetë më ajo që ka qenë më parë. Në rrën të dytë, definitivisht situata shqetësuese, fakti. Po? Po. Nga vetë fakti që Kosova ka hyrë me krizë në krizë,
Dhe në këtë drejtim kam ndërruar që gabimi ynë si njohës të qyshës është që po e analizojmë këtë situatë vetëm në aspektin ekonomik dhe social, dhe as pak në aspektin emocional, dhe besoj që emocionet janë e vërtet në një situatë të mjaft shqetësuese në Kosovë. Prandaj në këtë drejtim besoj që duhet dialog, duhet partneritet, duhet një komunikim i mirëfill që bashkarisht t'i ndajmë këto brenga, sepse vërtet situata është alarmante. E them këtë bazuar në faktin që në vitin 2021 Kosova ka qenë një shtet ku ka arritë rekord në import të produkte nga jashtë në vlerë për 4 miliardë 700 milion euro, ka qenë një vit që ka prodhuar një inflacion që në janar të vitit 2022 është 7.1% dhe besoj që është në rritje dhe tëra kjo vërtet e ka ngritë apo e ka vëshërsu sportin e qytetarëve në Kosovë dhe vërtet situata është alarmante. Ajo që ka duhet të na brengosë më tepër është fakti që në Kosovë edhe pandemia ka metë në nënhijen e agjendës politike, kohëve të fundit shumë më tepër është debatu për zgjedhjet e Serbisë, a do të lejon në Kosovë apo të mos lejon, sesa që dikush ka bartë po më njëri është marrë me problem në ngritjes së çmimeve. Por si duket kosovarët në këtë drejtim jam su, nuk e besoj që do të ketë do të paknaqësi apo greva, sepse kjo është një realitet i krijuar që më së paku është në dorën e Kosovës, sepse nuk është vetëm Kosova, por edhe Evropa është e goditur mënyrë qoftë direkte, indirekte apo perifere, por vërtet situata është alarmante dhe trendet janë duke shkuar ka vështirësi dhe jo ka lehtësi në të ardhmen. E kuptoj. Ndërkohë, zoti Alili, ndërhyrja e shtetit Maqedon në nivele të nevojave të popullatës si ka qenë? Maqedonia e Veriut ka ndërmarrë disa masa të cilat kanë patur për qëllim që të kontribuojnë drejt për së drejti në zbutjen e vështirësive si të qytetarëve, po ashtu edhe të sektorit privat. Fatkeqësisht masa e parë që u ndërmor para rreth 3 muajsh, realisht kishte të bënte me ngrirjen e çmimeve dhe sigurisht që kjo ishte nga njëra anë një goditje e drejtë për drejtë për sektorin privat, për vetë faktin që rritja e çmimeve, veçanërisht të çmimeve të furnizimit të lëndës së parë nga tregu i jashtëm dhe njëkohësisht edhe furnizimit të lëndëve ose të produkteve të ushqimit vetëm për tregti në Maqedoni, rezultonte që çmimi furnizues të ishte më i lartë herëherë për produktet të caktuara krahasuar me çmimin e shitës në Maqedoni. Masa e dytë që u ndërmor, të një parsorme, ishte një lloj lehtësimi i përkohshëm për kompanitë ose për sektorin privat, dhe njëkohësisht ndroqe edhe për konsumatorin, ishte ajo që qeveria e Maqedonisë së Veriut ndërmori masa për ngrirjen e marzhës, respektivisht 5 dhe 10% për produktet e konsumit të gjerë. Sigurisht që kjo nuk është një masë e cila në nivel afatgjatë mund të mbjetoj dhe për më tepër që sërish do goditet sektori privat, po nga ana tjetër mund të pranohet si një masë e përkohshme e cila në një farë forme lë kushtimisht tënë të frymoj pak më lirshëm sektorin privat dhe normalisht duke pretenduar që të mbrohet edhe konsumatori veçanërisht shtresa e ulët dhe e mesme. Po ashtu është ndërmarrë edhe një masë tjetër e cila ka të bëjë me mbështetjen e drejtë për drejtë të qytetarëve me të ardhurat të ujta, respektivisht të rasteve sociale dhe të pensionistëve, me rreth 1.000 denar që i bëjë 16.5 euro në muaj, dhe sigurisht edhe kjo është një masë e përkohshme, që realisht nuk është me levërdishme krahasuar me masat paraprake që Maqedonia e Veriut në mori për shumë gjatë kohës pandemisë, sepse në fazën e parë të pandemisë, ku mbështesë të qytetarët në rreth 100-150 euro, veçanërisht personat me raste sociale dhe pensionistët. Gjithsesi, janë masa të pranuar dhe e mira është që janë masa që deri në një farë niveli janë të harmonizuara edhe në sektorin e biznesit, përfshirë këtu me dhomat ekonomike në Maqedoni. Megjithatë, çfarë do t'i kërkonit si ekspert ekonomi e qeverisë që pikërisht në këto momente të merrte masa që do ta përmirësonin situatën ekonomike të familjeve dhe a kemi një tkurje të konsumit në përgjithësi gjatë këtyre kohëve? Fatkeqësisht edhe Maqedonia e Veriut si edhe të gjithë qytetarët do themi në rajonin e Ballkanit kur kemi të bëjmë me rritje të çmimeve ose më panikun social do themi që do kemi rritje të çmimeve ose kriza të mëdha kështu më radh.
avazi ose tentimi i qytetarëve për të mbushur kushtimisht të depot e tyre familjare për një periudhë të caktuar me disa produkte është drejtuar edhe këtu. Çështja e vajit për shembull, që u përhap si panik që do ketë ose nuk do ketë, pastaj patëm rritjen e çmimit, patjetërisht ndikoi që qytetarët të mbushin magazinat e tyre. Nga ana tjetër, ajo çfarë qeveria mund të bëjë dhe duhet të bëjë, veçanërisht në plan afatgjatë, kjo që është një problem të themi evropian, por ndoshta edhe botëror, çështja e energjetikës, që Maqedonia të mos jetë e mbarur vetëm nga gjendja monopol në Maqedoni, por me për më tepër të fokusohet në shfrytëzimin e resurseve alternative për prodhimin e energjisë elektrike, respektivisht fotovoltaike, që Maqedonia rreth 272 ka në vit me diell dhe sigurisht që mund të jetë një burim alternativ. Nga ana tjetër, për të zbutur situatën aktuale, sigurisht që edhe çështja e uljes së akcizave për produkte të caktuara, veçanërisht për konsumin e gjerë, dhe normalisht që Komisioni Regulator i Energjetikës, që është trupa kryesore për përcaktimin e çmimeve të derivateve, realisht duhet të udhëhiqet kryesisht nga trendet të cilët ndodhin në bursën botërore, veçanërisht me derivatet e naftës, sepse është një përshtypje e përgjithshme që realisht nuk ka një lloj ndjekje logjike ku kemi të bëjmë me ulje të çmimeve në bursën botërore, patjetërisht në Maqedoni nga 1.1 euro arriti 1.4, 1.5. Tash normalisht kemi një rënje për disa denar, por në momentin që bie për shembull për 4-5 denar, pas 3-4 ditësh 1.4 mund të ndrojmë çmimin e naftës tonë me çmimin tuaj, ju japim dhe rezervat tona të naftës në vend burime. Megjithatë, zoti Gëxhaliu, kam një kuriozitet fundit në fakt. E lëmë një anë ose ndoshta edhe jo, në fakt ndërhyrjen e shtetit, por do doja ta shikonim nga një kënd vështrimi bashkëpunimit Shqipëri-Kosovë, edhe pse do duhen të kishim një ndërvarësi ekonomike nga njëri tjetri, duket se në mes nesh aty diku midis fshatit të Morinë dhe qafës Morinës është një Serbi e tërë që kalon dhe na pengon ta kemi këtë ndërveprim ekonomik dhe na bën të dytë varur në mënyrë çuditshme nga eksportet serbe. A do duhet të kishim një qasje tjetër ndoshta edhe politike, por edhe emocionale me që e cituat më herët, dhe si? Në drejnë parë, vërtet kemi ba një pyetje mjaft të qelluar. Në këtë kohë krize, besoj që nuk duhet të kemi prioritet patriotizmit të kaluar, duhen hapa konkret, dhe në këtë drejtim besoj që duhet të mire modelit më të mira, qoftë në Kroaci, qoftë në Maqedoni, qoftë në Serbi, qoftë vendet tjera, ato të zbatojnë në Kosovë. Në rend të dytë, për mu ka qenë e pa kuptim që në këtë kohë krize, në veçanti, do thot në këtë krizë në themi spekulative, ku dominojnë tregtarët dhe përfitojnë tregtarët në kurriz të qytetarëve të Kosovës, Shqipërisë, e vërtet dialogu mes krerve politik në Ballkan po thuj se është inekzistent. Mund ta kuptoj Serbin, mi po besoj që është e rrugës të kuptohet që atje ku është lufta, duhet jetë ushtria, dhe në këtë rritim vetë fakti që Shqipëria e ka dy porte, vetë fakti që Maqedonia e ka Okten dhe një qasjen e portet greke, vetë fakti që Bulgaria e ka një pozicion mjaftë rëndësishëm edhe ekonomik edhe geostrategik, besoj që ka pas nevojë për një dialog nivel më të lartë, që bashkarisht përmes një dialogu, përmes një koordinimi, ta gjejmë një komplementaritet si të minimizojmë efektet negative të kësaj krize. Dhe vërtet ajo që është më shqetësuese është fakti që edhe në këto kohë krize nuk kanë gjetë kurajo për të takuar dy kryeministrat e Kosovës dhe Shqipërisë, që i përfaqësojnë dy shtetet një popullit të ndarë. Dhe në këtë drejtim, kur dy luftojnë apo hezitojnë për të kontaktuar, fitojnë të tretët, dhe në këtë drejtim besoj hapësira apo forcohet çdo ditë më tepër për tregtar dhe për pozicionimin ekonomik të Serbisë, dhe vetëm është koha kur duhet një lëvizje nga kjo pikë e krizë mes Kosovës dhe Shqipërisë. Nuk jetohet nga vikend turizmi, nuk jetohet nga idilizmi, nuk jetohet nga patriotizmi folklorik, duhet hapa konkret dhe besoj duhet të kuptohet e vërteta edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, që Kosova dhe Shqipëria nuk janë ekonomi konkurruese, janë ekonomi komplementare, në këtë drejtim duhet vullnet, duhet e vërtet guxim për të dialoguar, për të argumentuar këtë dialog, po e tëra kjo varet nga vullneti qofti Zotit Rama, qofti Zotit Kurti në Prishtinë. Situatë mjaftësuese besoj që nuk ju bën nder raportet të dy shteteve të një popull të ndarë.
po tregohemi jo serioz për ballë qytetar edhe në Kosovë dhe Shqipëri, po edhe më tepër për ballë faktorin ndërkombëtar që vërtet ndoshta për gjenerata me një vedije më të lartë do të jemi një model ose për satir ose për humor. Është besoj mesazhi i duhur për ta përmbyllur këtë intervistë. Ju falenderojmë shumë për kohën dhe për çdo informacion që na dhatë kolegët nderuar. Ju përshëndesim. Ditë mbar. Ditë mbar.